Këngëtari Luiz Elli ka qenë i ftuar mbrëmjen e së premtes në emisionin Më Lër të Flas. Ai ka folur për herë të parë pas fitores në spektaklin e Big Brother VIP, ku ka shpalosur edhe detaje nga e kaluara e tij e hidhur. Mes të tjerash, Luizi është pyetur nga moderatorët e programit nëse është uruar për fitoren e tij, nga ish-partnerja e famshme vajza e Josefina Topallit. Këngëtari Shkodran deklaroi se nga ish-partnerja e tij nuk ka marrë as mesazhe urimi për fitoren dhe as për martesën e tij me Kiarën, pasi nuk kanë pasur më asnjë kontakt pas ndarjes, edhe pse ndarja e tyre ka qenë miqësore. Me gjithë respektin që kam për atë vajzë, e cila ka familjen e saj, ju uroj gjithë të mirat se nuk kam asnjë gjë të keqe me të. Nuk më ka uruar për fitoren, nuk ka lidhje. Ne jemi ndarë në mënyrë bashkësore, nuk më ka ngelur shefi, nuk e paragjykoj. Me aq sa i njoh, jam i bindur që i është bërë shefi, deklaroi Luizi.